Homeland Justice ka publikuar 214 certifikata elektronike ose dëshmi penaliteti, si pas fyre dokumentave, janë prodhuar nga Shërbimi Informativ i Shtetit, por për më shumë detaje në fakt, se çfarë janë këto materiale të publikuara gjatë ditës së sotme, do kemi me gazetarin tonë Eni Ferhati. Eni, përshëndetje. Disa detaje më shumë nga këto materiale të publikuara? Përshëndetje Esmeralda, në fakt publikimi i radhës i grupimit të veçuar Homeland Justice, ku dyshohet që pas këtij grupimi fshihen hakera iranian, është bërë mëngjesin e sotëm në një prej kanaleve të tyre në rrjetin e komunikimit Telegram dhe konkretisht është bërë në kanalin i cili ka më pak ndjekës ndryshe nga postimet e më parshme ku janë publikuar në kanalin ku numri i ndjekësve ka shkuar në 20.000. Megjithatë, në pamje të parë bëhet fjalë për disa dëshmi penaliteti, ndërkohë që shkruhet edhe në to se është se janë certifikata elektronike, ndërkohë që në kryet të herës të dokumentave të publikuar, të cilët janë rreth 214, të krijohet përshtypja që është një dokument i prodhuar nga Shërbimi Informativ i Shtetit. Ndërkohë nga ana tjetër, certifikatat janë të përpunuara pasi në backgroundin e tyre, pra duket edhe logo e Homeland Justice. Sipas të dhënave, nuk dihet ende në fakt se kush janë punonjësit dhe në çfarë ministrie apo institucioni shqiptar ata mbajnë detyra, pasi nuk kuptohet qartë se çfarë ata përfaqësojnë dhe çfarë detyra shpra mbajnë. Por nga ana tjetër besohet që janë punonjës të strukturave lizbatuese për të cilat Shërbimi Informativ i Shtetit kanë zjerë të dhëna të cilët janë të padënuar. Pra, por nga ana tjetër në disa prej këtyre dokumentave, grupimi Homeland Justice ka vendosur edhe logon fake, që do të thotë që janë dokumente falso si pas tyre, pra janë të përpunuara, por ende nuk dihet saktësisht se çfarë përfaqësojnë 214 emrat që janë ekspozuar së fundmi nga hakerat iranian. Duat këtoj faktin këtu që postimi i radhës vjen në një kohë ku më herët grupimi Homeland Justice ka publikuar edhe të dhëna tjera sensitive, ndërto së fundmi edhe një databazë me lejet e drejtimit të qytetarëve shqiptar, ndërkohë që javën e kaluar Prokuroria e Tiranës gjeti me shkelje 5 punonjës të Departamentit të Administratës Publike me detyrën e IT-së dhe specialistëve, pasi sipas hetimeve të Prokurorisë së Tiranës, grupimi Homeland Justice pikërisht nga mungesa apo neglizhenca e këtyre punonjësve, të cilët duhet të kërkonin llogari dhe të administronin adresën administrata.al, Homeland Justice ka shfrytzuar vulnerabilitetin e kësaj platforme, këtij serveri për të penetruar më pas edhe në të gjithë serverat e tjerë që janë të ndërlidhur me të, ndërto edhe sistemet sensitive të policisë, siç është sistemi Teams. Eni, kam dhe një pyetje. Këto dokumenta, nëse janë realisht originale të marra nga sistemi, mund t'jen marrë aktualisht, apo janë marrë atëherë kur pati dhe atë sulmin e përgjithshëm mbi sistemet shqiptare dhe këta thjesht po i nxjerrin hap pas hapi? Apo vazhdojnë të jenë objekti sulmit sistemet shqiptare edhe në këto momente, edhe në ditët e fundit? Të paktën jo zyrtarisht, na është bërë me dije që sistemet shqiptare, të qeverisë shqiptare, të servera kryesisht që kanë të bëjnë me shërbimet publike, janë ndërmarrë masat për të parandaluar që grupimi Homeland Justice të jetë ende aktiv dhe të gjeneroj të dhëna të reja, ndaj dhe pati edhe një fikje të gjithë sistemeve disa muaj më parë, për disa ditë ku pra edhe u bllokuaj gjithë procesi, për shkak se të gjithë sistemet edhe mendimin e ekspertëve që mbërritën në Shqipëri kryesisht në Microsoft, u bë mundur që të instaloheshin antiviruse të reja duke shkëputur lidhjen e grupimit Homeland Justice në sistemet shqiptare. Nga ana tjetër, kemi faktin të pranuar zyrtarisht edhe nga një analize Microsoft se hakerat kanë qenë aktiv në sistemet shqiptare që në maj të vitit 2021, megjithëse ata vendosën që të shfaqen në një periudhë më të vonshme, pasi me sa duket kanë siguruar material të bollshëm dhe vijojnë të publikojnë të dhëna të tilla të ngjashme siç ishin edhe këto të ditës së sotme. Eni, faleminderit.